ai po nuk ka shpaluar potencialitetin apo mundësinë e satelitit i cili përdoret për edhe për agriculture, do më thonë edhe për bujqësi, përdoret për matjen e lagështisë në sipërfaqen e tokës, përdoret për të parë konfiguracionin, për të parë kufit, për të parë për por që është më rëndësishmë, ja duhet përmendi që kuptova që si satelitet, varësisht për cilësisë, kanë karte zone me rezolucionin e tyre të ashtu quajtur. Unë kuptova që ai është në gjenje në një rezolucion mjaft të lartë, që është prafërsisht dikur 70 metra katrore, do më thanë, mund të shifet, që fjala mund të shetë detaje në sipërfaqen e tokës me anë të satelitit. Por t'i kthehem edhe pak dobis, do më thanë, përveç që ka dobi konkrete, qoftë shoqërore, qoftë geografike, qoftë, por ka një rëndësi për mua shumë rëndësishme, ka një rëndësi shkencore. Me këtë satelit shkencëtar të Shqipërisë apo edhe të Kosovës, ndoshta do të kenë rast marrin informacione të bollshme për të gjeneruar rezultate shkencore, parasysh se në bazë të dhënave që i marrin mund të gjenerojnë modele. Ja për shembull, një prej modeleve që gjenerojnë është për të parë, domethënë, çështjen e motit, për të parë potencialitetin e bujqësisë për të mbjellë, cilat kultura ku dhe si do të mbjellen, për të parë erozionet eventuale, pra për qëllime edhe katastrale, por edhe për qëllime të përcjelljes së popullsisë në rrugë etj. Që do të thotë ka karakter edhe informacioni për dobi të mirësjelljes ose keqësjelljes eventuale. Por t'i kthehem asaj që për mua është e rëndësishme, është shkencore, parasysh se bëhen modele në bazë të cilave, ja për shembull, ju dini që tërmetet nuk mund të planifikohen, nuk mund të kështu të prognozohen. Por me antes një satelitit këtill, atëherë mund të identifikohen vargmalet e caktuara, për shembull siç janë vargmalet të Rodope, që janë vargmalet të reja, në bazë të atyre konfiguracionit e tjera që të mos fusë në detaje mund të parashifet prafërsisht, dhe më thanë, të jepet një prognoz për tërmetet eventuale. Ose, vje fjala, ka shumë dobi tjera, dhe më thanë, të karakterit, parashifet se në bazë të dhënave empirike, që miren prej satelitit, unë shpresoj që ato të dhënat dhe të kemi edhe ne në Kosovë, se sa është fjala për satelit shumë të dobishëm, pra nuk është fjala për satelit për cilën unë aludoja, mendoja që është miniaturial, për cilën unë do ta kisha planifikuar vje fjala po t'isha në vendi, por ai do të bën një lansim, do më thonë, të një sateliti mjaft serios, që ka karakter shumë dimensional, duke përfshirë edhe ato sociale edhe ekonomik edhe me dobi edhe për bujqësinë. Po, një farë mënyre, në base Shqipërisë do t'i shërbej.